Masat parandaluese si pasoi përhapjes e COVID-19 në vendin ton janë shoqëruar edhe me disinfektimin e rrugëve, sheshave dhe institucioneve. Alfred Dhuli, drejtuesi i ndërmarrjes së shërbimeve komunale në plazh, konfirmon për Adrianet se ky proces është periodik dhe përfshin larjen dhe më pas disinfektimin me klor. Njëherësh, ai shpreh se njëjta praktikë ndiqet edhe për vend depozitimet e mbeturinave. Direkt masi doli problemi i koronavirusit, Bashkia Durrës mori masa urgjente për disinfektimin e të gjithë zonës. Ne pothuajse çdo ditë bëjmë larjen e rrugëve dhe disinfektimin me klor. Larja e rrugëve bëhet me shampo gryse dhe disinfektuese. Direkt mbas kësaj bëjmë disinfektimin me klor. Në të gjithë kazanët, vendet e ngrumullimit të plerave, bëjmë larje me çdo ditë larje dhe disinfektim. Heqe, larje dhe disinfektim. Në këtë kuadër, çdo 3 ditë gjithë Durrësi, edhe zona plazhit Shkozetit dhe gjithë Durrësi, bëhet disinfektimi total. Edhe trotuarët, edhe asfalti dhe të gjitha. Kurse çdo ditë bëhet disinfektimi këto që thash më përpara. Ne kemi bërë disinfektimin duke pasur sasi të madhe klori, kemi bërë disinfektimin me klor të përqendruar, me sasi të mëdha. Mendimi që na dha dhe biznesi i Durrësit, duke na dhënë një lloj larsi të rrugëve, që është larës, gryes edhe disinfektues. Pjesë e planit të punës që po vjet në zbatim gjatë kësaj periudhe janë edhe institucionet. Po kështu, të gjitha vendet ku ka një numër më të lartë të grumbullimit të qytetarëve, siç janë vendalimet apo vendqëndrimet e autobusëve. Të gjithë institucionet janë disinfektuar, duke filluar nga prefektura, të gjithë shkollat, çerdhet, kopshet disa herë. Është bërë me grafik, është bërë disa herë. Megjithëse ato janë të mbyllura, po prapë është bërë disinfektimi atyre, të gjithë stacionet autobusit, autobuzat, në një vendet ku ka pas grumbullim njerëzish, të gjithë vendet janë bërë. Vëmendje veçantë i është kushtuar gjatë kësaj periudhe edhe disinfektimit të spitalit rajonal Durrës, si dhe qendrave shëndetësore ku mundësia e infektimit është më e lartë. Spitali rajonal në ndjenin time se ka është në reduksionin e komunale Durrësit, është bërë disa herë dhe ajo. Kurse qendra shëndetësore të Shkozetit, të plazhit, pothuajse përditë bëhet disinfektimi. Përsa i përket disinfektimit në rrugët dytësore apo në hapësirat midis pallateve, ose thënë me fjalë të thjeshta në brendësi të lagjeve, zoti Dhuli thotë se në këtë rast mundësia është më e kufizuar. Edhe në lagje bëhet disinfektimi, jo në të gjithë lagjet se boti që kemi ne, boti i madh nuk hyn, po në pjesë ku hyn makina, të gjitha është bërë disinfektimi. Drejtuesi i ndërmarrjes së shërbimeve komunale plazh shpreh se gjatë këtij harku kohor është shumë fishuar sasia e mbetjeve, si pasoj e qëndrimit në shtëpi për orë të tej zgjatura të qytetarve. Por nga ana tjetër, kufizimi i qarkullimit të automjeteve ka krijuar lehtësi në evadimin në kohë të mbeturinave të grumbulluara në vend depozitimet për kace. Në këtë gjendje pandemie që të gjithë masorës një qyteti është i palëvizur, do të thënë çdo gjë është e ngrirë, ne shohim që mbeturinat janë shtuar në mënyrë disa herë. Por kemi dhe këtë lehtësinë tjetër që nga që nuk ka trafik dhe ne punojmë shpejt dhe i heqim mbeturinat shumë shpejt. Nga mungesa e trafikut, zona e plazhit që gjithmonë ka pas trafik, tani kjo na shërben më shumë që ne ta pastrojmë më shumë dhe më shpejt. Edhe në këtë rast, apeli drejtohet qytetarëve si faktori kryesor që ndikon në përhapjen e infeksionit. Kujdesi i shtuar i çdo individi do të ndihmonte në frenimin e pandemisë së shkaktuar nga COVID-19 në vendin tonë. Një apel kam për qytetarët. Hidhini mbeturinat ke koshat se shkojnë aty afër duke pasur frikën e infektimit, i hedhin jashtë. Ne të gjithë koshat janë të disinfektuar. Janë të larë me klor dhe janë të disinfektuar. Prandaj hidhni brenda kosh, mos na hapni punë. Se na shumë fishojnë punën dhe bëhen sebeb për hapjen e mikrobeve.